Të nderuar miq, mirë se po takohemi tani për bisedën në studio ku do të flasim për një libër i cili trajton një temë shumë të rëndësishme, një temë e cila u dedikohet fëmijëve martir të Kosovës 1981-1999. Sigurisht që ky libër vjen pas një periudhe mjaft të gjatë në një kohë kur autorët e këtij libri kanë parë që institucionet nuk janë duke bërë mjaftueshëm për zbardhjen e fatit apo të dhënat për këta fëmijë. Për hollësitë që për këtë libër do të flasim me bashkëautorët e librit, zonjën Hanumsha Ilazi dhe zotërin Nusret Plana, të cilëve u dëshiroj mirëseardhje në programin e mëngjesit. Faleminderit shumë. Zonja Ilazi, po filloj me juve. Pse vendosët që të sillni këtë libër i cili u dedikohet fëmijëve martir të Kosovës të periudhës 1981-1999, pikërisht në këtë kohë? Jo, në këtë kohë, këtë libër ka fillu para 10 vitesh. Unë jam... Po tani po promovoni? Urna? Tani po promovoni, keni... Tash po promovojmë për herë të tretë. Me titull tjetër është tash, përpara ka qenë Avritën Nëngjit. Libri parë që e kam shkruar është promovu me 1912 me rastin e 100 vjetorit pavarësisë shtetit shqiptar. Unë jam punëtore arsimit, mësuese profesorish, edhe çështja e fëmijëve gjithmonë ka bërë përshtypje. Përveç asaj, jam veterane e luftës së UÇK-s në logjistik. Edhe gjatë kohës luftës kam parë shiqimet e fëmijëve shumë të prekse, shumë të ndihshme, duke dëbuar nga Kosova, duke qenë të uritur, plagosur, me prind të vrarë. Edhe gjitha ato më kanë bërë përshtypje që të më lind ideja të mbledhi fakte për vrasjet e fëmijëve. Redaktore kam pas në Sretin se kam si vëlla, mandej recenzent Dëm Lurgjergjin, Sabile Keqmegji Basha, profesoreshën e nderuar, edhe fillova. Unë në librin Avritën Nëngjit kam mbledh dikur rreth 1334 fëmijë gjithsej, moshash ndryshme edhe vendesh ndryshme. Edhe ky libër u dedikohet fëmijëve shqiptar për kujtimin që janë fëmijë me emër e me mbiemër, disa dhe të pa emërtuar, të pa pagëzuar, të pa lindur ose të posalindur. Të pa lindur kur masakrohet nëna në muajin e 9 të shtatzanisë. Asë rasti kemi 12 nana të vrara me forshnje në bark ose të lindur, e vdekur ose që kanë vdekur pas një dite. Janë fëmijë të 32 të kohës para luftës fundit, nga viti 81 deri 97, janë 32. Pastaj i kemi sistemu si pas komunave. Gjitha komunat e Kosovës, përveç Artan, apo tjetër Artan? Nuk ka fëmijë të vrarë. Në vëbërë që s'ka fëmijë të vrarë, çdo komunë ka të vrarë, shumë, diku shumë e diku ma pak, edhe kisha me thonë një shprehje të ish kryetarit të SHBA-ve, John Kennedy, që thotë, ky gjak nuk do të falet, ndërkaq armisht do t'i falim, por kur të mos u harrojmë emrat. Edhe ne nuk do t'i harrojmë këta fëmijë kur, po të bëjmë diçka për ta. Në librin e tashëm që të hanën do t'a promovojmë bashkë me bashkëautorin tim Nusret Plana, fëmijët martir të Kosovës, bilëm kemi pas një shqyrtim, një mosmarrveshje me... Titullin, a? Jo, me rreth titullit me Nusretin. Unë i thoja, do të ndrojmë titullin, jo Avritën Nëngjit, po rivrasja e angjujve. Se ne si shtet, që 20 vite asgjë nuk bëm për këta fëmijë të vrarë.
Para se të flisnim se çfarë duhet të bëjë shteti për këta fëmijë të vrarë, do ndalesha tek përmbajtja e librit dhe ndallimi që ka prej avritën Engjujt. Fëmijët martirë të Kosovës 1981-1999. Është besoj më i plotësuar, ka më shumë emra dhe për herë të parë na sjell një numër të ri të fëmijëve martirë të kësaj periudhe. Po, shumë e vërtet. Meritat kryesore i ka veprimtarja dhe bashkëluftëtarja ime, profesoresha Hanëm Shahe, cila shumë më herët ka filluar të përgatis një libër të karakterit të tillë. Si që tha edhe vetë në vitin 2012 e kemi promovuar librin e saj, Avritën Engjujt, për cilin libër edhe unë e kam dhënë një kontribut mendoj modest, sepse kam qenë redaktor i këtij libri dhe duke e pa përmbajtjen e këtij libri dhe rëndësinë shumë të madhe, edhe shkencore, edhe kulturore, edhe edukative, edhe historike të këtij libri, unë ja kam bërë propozimin motrës time, sepse e quaj motër, sepse e kam bashkëluftëtare, që ta zgjerojmë projektin e këtij libri dhe ta pasurojmë me materiale të reja, për çka edhe është pajtuar plotësisht me mua. Në fakt, tash në ka dalë një numër shumë më i madh se sa ai që e kemi pas në librin tjetër. Tash është saktësisht numri 1432 fëmijë të vrarë dhe 130 të zhdukur. Pastaj e kemi plotësuar me fotoportretet e fëmijëve të vrarë, sepse aty ka qenë kërkesa ekskluzive kështu imja që të pasurohet me portretet e fëmijëve të vrarë, por jo me i qitë fëmijët të vrarë, por fëmijët kur kanë qenë të shëndosh dhe të gjallë. Me një fjalë në këtë libër përfshihen prej 0 apo edhe si që tha zonja Hanëm Shahe, edhe fëmijët që kanë qenë në barkun e nënave shtatzane, që janë masakruar nga barbarët serb, dhe për të cilat krime dhe barbari dhe mizori nuk është përgjigjur askush deri më sot. Kjo është fatkeqësia edhe e shtetit ton, i cili është absolutisht në gjumë, edhe i Akademisë së Arteve dhe Shkencave të Kosovës, edhe i Akademisë të Arteve dhe Shkencave të Tiranës, edhe të Shkupit, të cilët nuk kanë bërë asgjë. Tash mund ta merrni me menin nderuar i bas. Një populli t'i vriten më shumë se 1432 fëmijë, t'i zhduken 130 dhe të mos flitet asgjë për ta, dhe të heshtet që 20 vite shtrohet pyetja, kush jemi na, çka jemi na, ku po shkojmë ne? Po ti ndodh të Serbisë një gjë e tillë, ta jap fjalën e nderit që as në Afrikë, as në Zimbabwe nuk do të na lindte vend. Dhe jo 1000 copa, sepse 1000 copa i kemi bërë me këtë rast, me botimin e këtij libri, edhe e kemi heqë zite u lirët, por duke u falendëruar gurbetçarëve, kryesisht të Gjermanisë, dhe sidomos të Menehenit, ne kemi arritur ta finalizojmë këtë libër me 400 faqe, me 600 fotografi me ngjyra, dhe në fund e kemi pasuruar dukshëm me një kapitull të veçantë që i paraqet fëmijët tonë në përmalet gjithandej Kosovës, të hequr keq, të vuajtur, të plagosur, të ikur, të dëbuar, thjesht të lemerisur nga gjithë ato vuajtje dhe gjithë ato frikë që ata i kanë bartur me familjet e tyre në përmalet e Kosovës, në veçanti në përmalet e Berishës, janë dikun rreth 100 foto, të cilat flasin më shumë se fjalët tona. Besoj që në këtë libër, përveç fotografive, ka edhe rrëfime ekskluzive që paraqesin fakte shumë interesante të vrasjes, të zhdukjes dhe të dëbimit të shqiptarëve. Çfarë thuhet në këtë libër përveç këtyre fotografive, çfarë faktesh prezantohen, pasi që në bazë të bisedave që kemi pas paraprakisht e di që ka fakte të cilat nuk janë thënë më përpara. Në fakt është një plotësim jashtëzakonisht i madh dhe me vetë faktin që ky libër i ka 400 faqe dhe më shumë se 600 fotografi, këto thuhet që një fotografi flet sa 1000 fjalë, por sinqerisht po ju them, në këtë libër çdo fotografi flet më shumë se 10.000 fjalë. Pse? Sepse prej çdo fotografie mund të nxirret një film dokumentar artistik. Me këtë libër kanë me pas punë edhe regjisor dhe skenarista me famë botërore. Ju betohem, sepse të lë pa fjalë, të lë pa gojë, të lë pa koment. Dhe prandaj është shumë i pasur. Është i pasur sepse është i përkthyer edhe në gjuhën angleze. Ky fakt është shumë domethënësa, sepse qëllimi im dhe i bashkëautorës time ka qenë që bota të sensibilizohet për krimet dhe barbaritë serbe mbi fëmijët tonë, mbi shqiptarët në përgjithësi, por mbi fëmijët në veçanti. Dhe prandaj ky libër është shumë i veçantë, sepse do të promovohet në të gjitha ambasadat e Evropës dhe të botës të Republikës Kosovës. Zonja Hanëm Shahe, ju jeni marrë
deri në vitin 2012, kur edhe keni bërë promovimin e Avritën e Ëngjujt, edhe më tutje pikërisht me zbardhjen e fatit të këtyre fëmijëve të vrarë martir të Kosovës, cilat kanë qenë sfidat me cilat ju jeni ballafaqur gjatë këtij rrugtimi të rëndësishëm për të sjellë këto fakte? Për me mbledh, mundimi më i madh ka qenë me mbledh dhe me gjetë emrat, ditëlindjet, vendit ku kanë lind, ku janë vrarë, pak biografi të tyre ka, por kisha me thonë bashkë me autorin, ky libër nuk është dashur të shkruhet nga individ, është dashur të shkruhet nga institucionet, punon ekipat tona për ta. Na jemi mundur bëjmë atë çka kemi mund, po prap 1400 fëmijë të vrarë e të zhdukur, e institucionet mos bëjnë asgjë, kjo është e turpshme, e tmerrshme. Nuk kam fjalë me thonë pse. Edhe pulat kishin qenë, po them, 1400 pulat i kishim humbur, ishtë dashur të bëhet diçka, e mo fëmijë. Se unë mendoj që çështja e fëmijëve është shumë e ndihshme në Perëndim, e jam shumë e lumtur që është përkthyer në gjuhën angleze. Kjo është merita ma madhe edhe Nusretit edhe atyre që na kanë ndihmu, publikisht i falenderoj, e ju dëshiroj shëndet edhe të na ndihmojnë edhe ma tutje. Janë pak emra, po e plotësoj motrën time, janë pak emra që... Edhe prind e fëmijëve, kam vrejtje edhe prind e fëmijëve se unë jam tash e moshuar, nuk kam mujt qash shumë me kontribu, me gjithse shumë shok të luftës edhe bashkëpunëtorët më kanë dërgu fotografi, po prej 1400 fëmijëve të vrarë... 1432. 32. Po. Numri i saktë. Po, i saktë tash për tash. Na kemi mujt me mbledh dikun 515 fotografi, fotoportrete. Edhe ata nuk janë përgjigjë. Vazhdimisht ka bo apel Nusret edhe përmes mediave, edhe në Facebook, edhe gjithkun, edhe prind, nuk, disë jam e knaqur me përjashtimet se disa shumë kanë qenë aktiv, shumë na kanë ndihmu, sidomos këtat Poklekut, Gjakovës, edhe shumë vendeve që janë bërë masakrat pa para. Sa ata pasi i kanë vra edhe i kanë djeg që mos lanë gjurën. Ne kemi shënu këtu në këtë librin edhe thanjet e shumë diplomatëve të huj pse kanë intervenu, se kanë pa çka po ndodh në Kosovë. Bilëm një citat është në Poklek, pas luftës, vjen ai tash është i ndjerë George Robertson, se ju e dini që disa shtete në Evropë nuk kanë qenë pajtimit që të intervenojnë ato janë në Kosovë. Edhe ai thot, kush nuk beson, pse kemi intervenu në Kosovë, le të vinë Poklek edhe le të bindet. Se ai preket shumë kur i shet 10 fotografi të fëmijëve në shkollë që kanë qenë të vrarë në Nxans. Megjithëse aty në Poklek janë 26 fëmijë të vrarë. Në Gjakov gjithashtu është i njëjti problem, i vrasin, mandej i djegin, në qyshk, në shumë maksakrat ndryshme, kanë dashur me i zhduk ato krime që i kanë bo, po të na ekziston ajo fjala popullore që gjaku gjithmonë zbulot, nuk jetë. Besoj që ka shumë për të thënë për këtë libër. Shumë ka për të thënë. Veç kemi obligim moral të ju them edhe 2 fjalë, lutem, nderuar e pas. Këtu, sinqerisht, siç e tha zonja në mshahe, ne e kemi luajtur rolin e akademisë, rolin e institucionit për përgatitjen e këtij projekti tepër të rëndësishëm shkencor dhe dokumentar. Por një falënderim shumë i veçantë i takon edhe profesor doktor Razard Galicës, i cili jo me muaj, por edhe me vite ka punuar me mu, edhe bashkëpunëtori e tij Fazile Berisha, për ta kompletuar, për ta formatizuar, për ta dizajnuar dhe që ky libër të del sa më bukur dhe t'i plotësoj standardet jo vetëm evropiane, por edhe botërore të këtij libri, sepse edhe nga përmbajtja për brenda, edhe për nga niveli i cilësisë teknike, kualitetit, ky libër vërtet ka dalë i një standardi botëror, me të cilin do të mburremi kudo që do ta shpërndajmë jashtë. Dhe prandaj meriton një falënderim të veçantë ekipa e përgatitjes së këtij libri, në radhë parë zonja Hanum Shohe, pastaj recenzentët e këtij libri, redaktori i këtij libri, profesor doktor Emil Kabashi,
recenzenti profesor doktor Domlush Gjergji, recenzenti profesor doktor Sabile Keqmezi Basha, me një fjalë, është një ekip shumë serioze që ka bërë finalizimin e këtij projekti, i cili për fat mirë tash është në duart tona dhe do të shpërndahet gjithandaj botës. E të cilin përveç Prishtinës, ku do ta promovoni të hënën, do të keni një rrugtim edhe nëpër Evropë, nëpër qendrat evropiane për ta promovuar në disa prej tyre aktualisht, më vonë ndoshta do të ketë edhe qytete të tjera. Po, unë po ju them konkretisht. Unë para 2 muajsh kam drejt për drejt kam shkuar në Ministrinë e Punëve të Jashtme për të sensibilizuar ata dhe ata si institucion t'ia bëjnë kërkesën të gjitha ambasadave tona, të gjithandaj Evropës dhe botës, që ky libër të promovohet pikërisht më 20 nëntor të këtij viti, që do të thotë për ditën ndërkombëtare të drejtave të fëmijëve. Për fat mirë janë lajmëruar prej parafërsisht 50 ambasadave dhe konsulatave tona që i kemi gjithandaj Evropës dhe botës, janë lajmëruar vetëm 9 prej tyre. Domethënë, ky libër do të promovohet në Vjenë, do të jemi bashkë me profesoreshën, më 21 nëntor, më 22 nëntor në München, më 23 nëntor në Bruxelles, më 25 nëntor në Haag, më 27 nëntor në Stockholm dhe më 6 dhjetor në Strasburg të Francës. Ndërkaq vitin e ardhshëm do të promovohet në qendra tjera. Për vendet ku do të promovohen apo ku do të mund të vinë qytetarët shqiptar që janë të shumë, të cilët bashkëtetarët tanë që jetojnë në këto qytete, besoj që mund të njoftohen në Facebook të ju apo edhe në e kemi shpërnda ftesën edhe kemi bërë thirrjen që sa më shumë të sensibilizohet opinioni. Ju është mirë përmes televizionit. Prandaj edhe ju kemi ftuar këtu. Ju faleminderit. Edhe diçka kisha më thënë për ambasadorët tonë. Ministria i ka qu kërkesat, po që këtu është shifet se sa punojnë ambasadorët tonë, sa e ngrisin çështjen e popullit tonë, vendet ku shërbejnë. Për gjitha atyre ambasadorëve dikun 9-10 janë lejmëru. 9-10 janë krejt. Kjo është e turp. Kjo është mjerimi jonë. Unë bile edhe ua kam bërë një kritik. Ata janë zëri i Kosovës. Unë ua kam bërë një kritik para 3 ditë, gjithë ambasadorëve dhe ambasadorëve tona. Pikërisht kështu ju thash, po e parafrazoj atë periudhën e fundit të fjalës time. Dhe ta përfundoj me këtë, për shkak se kemi një reportazh të kolegës Sedona Demiqi. Po ju lutem, shkurt pak prej zemrës plast për shkak të mosinteresimit të tyre, ju thash, çka do të ishte dashti ndodhë i populli më tepër se sa të vriten 1432 fëmijë dhe të zhduken 130 për tyre dhe ju edhe më tutje të heshtni. Që 20 vite heshtni zonja dhe zotrini. Kene përfaqësoni ju. Ne u kanë vrarë më shumë, në fakt janë vrarë, 2 herë janë vrarë më shumë. Gratë dhe nënët dhe motrat tonë, se ju e dini që shumë shpesh flitet për numrin e 20.000 femrave të dhunuara. Ato nuk janë veç dhunuara, por të vrarë 2 herë, 3 herë, ne u kanë vrarë më shumë se... Vrarë shpirtërisht. Ne u kanë vrarë më shumë se 3-14.000 civil. Na u vranë më shumë se 1.500 fëmijë, na u dëgj e tëra Kosova, na u dëbun më shumë se 1 milion njerëz, dhe ambasadorët dhe ambasadorët tona edhe më tuti janë shumë komod dhe heshtin. Dhe prandaj, Serbia sot është në defanziv diplomatike, në ofenziv diplomatike, ndërkaq në defanziv. Shiqojeni tash mjerimin tonë. Në vend që të akuzohen kriminalët, që veç në librin tonë janë 330 kriminalë serb që i kanë bërë këto krime dhe këto barbari, me emra, me mbi emra, me vend, me datë, me ditë, tash bëhet lojë me popullin tonë duke i ftuar në gjykatën e ashtu quajtur dhomave speciale luftëtarë të lirisë, përkatësisht komandantat ushtrisë lindore të Kosovës. Ky është absurdi edhe i drejtësisë ndërkombëtare që po ndodh në fillim të shekullit 21. Është e rëndësishme që ky libër vjen edhe në gjuhën angleze. Po. Ajo është shumë rëndësi. Edhe diçka desha me thonë. Nëse i harrojmë gjërat, neve na përsëritet historia. Siç na ka përsëritur shumë herë. Mesazhi i këtij libri është mos harrese kujtesës historike. Ta ruajmë kujtesën. Ju falenderoj shumë për prezencën tuaj sot në program Mëngjesit, për të shpalosur fakte nga libri juaj i ri, ribotim ta quaj, i plotësuar i avritën e ëngjujt, dhe po shpresoj që të takohemi të hënën dhe një rrugtim të suksesshëm të librit edhe në diasport që të arrini qëllimin tuaj. Vetëm një kërkesë shkurt ju lutem. Më 20 nëntor, ditën botërore të drejtave të fëmijëve, ju ftoj edhe si televizion të vini te aeroporti ndërkombëtar dhe Mjeshari, ku do ta vendosim billboardin me dimension 3x4 dhe ku do të shihet obelisku, të cilin e ka punuar profesor doktor Rezert Galica, dhe ku simbolikisht do ta shënojmë dhe do ta publikojmë vendin ku do të ngrihet obelisku vitin e ardhshëm për vrasjen e 1432 fëmijëve martirë të Kosovës. Po besojmë që aty do të jemi. Faleminderit. Faleminderit dhe ju.